Që po më këqoni të lëvizës, mos më këqoni heq. Bon, më vërra të këqi. Hopni. Edhe në këta të mitë jam edhe u ka gja mirë. Gjgoft, sen s'konta. E me pas konë kryetari Partisë Demokratike. Ku shoj e kësha po. Ja, edhe këta. Unë të menu që ma din njerën e sen këta me hesap thojnë, kjo budall mëre. Pse këna kjo për neve, pse nga në kjo mas neve? Allah me hesap. Që tash ka orë me alvan, thojnë budall është. Jo, bre budall, si ja, po, jo pak, po, vallahi, se së du me nga hiq. Po nejse. S'ma keni dit, e keni hup basinor, vazhdoni vetëm në zgjedhjet e ardhshme, bo vaki jetni në prag, me po mos me dal Hashimi Kadria në prag keni me met. Hapin mos e luj, për njeri gjallë. Boll ju faleminderit gjithëve që më keni uru ditëlindjen, krejt ka jeni ju, fansat e mi ju dua shumë, faleminderit shumë, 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 shumë. Unë juve ju shpërblej me kongë. Mundësi s'pa kam me kom aty në kuvend, atje në ku prehen senet, që ju kësha shpërblyje edhe me buzëqeshje të Kosovës, po s'ka mundësi, se s'lon këta me atje me shku qëfarë, me mos e bo fti lumi gjatë, të e morë që si të knefeca nga të veti që si hojna pa kon, dilingji, hajnë, koller, shpion, s'ki respekt sot të këta. Jo, une s'muj me kon aty se s'më duhen këta. S'kanë qef të me morë njeri dishëm nga të veti me ja shku këtyne, po këta që ndishëm heqe, s'kanë qef. Se vallahi ju kish knaq basinurës. Ja kësha liru senet e rrimen e rrugët, ja kësha bon më të mëdhaja, që ja kësha hajnat këku, ku që i kësha bo hajna. Ose kishi mujtë me imagjinu ju që i kësha bo në këtyne. Ndëse të brova, neje, kneje, marë burgje të reja, ti kësha shkep. Po i si kish nëzonë. Ju faleminderit edhe herë, shumë respekt që më keni uru ditëlindjen shumë e shumë e shumë fansa i poshtë, pa mundësi që t'ja kthej veç e veç emën për emën, i falenderoj gjithë për një herë. Ju don bacanor shumë, respekt.